Mirëmbrëma miq. Në rrjedhën e jetës tuaj do të takoni padrejtësi, keqdashje, hidhërim, zhgënjim, trishtim, vetmi, gënjeshtra, errësir, ftohtësi. Por ju mos ndaloni së pari fundin dhe thellësinë e shpirtit, sepse ka aq shumë diell për t'ju ngrohur, sa rruga juaj do t'ju duket më lehtë. Njam Afrodita Lezi, nga fshati Shelca, në lagjën Panç. Ju lutemi të më ndihmoni. Njam e vetme, njam 72 vjeçe. Burri më humbi jetën, ka 3 vjet që jetoj e vetme me këtë shtëpia. Ju lutim, kusht jeni biznesmenet, të më ndihmoni nga pak. Më ndoni për mua shpirt, se vetmia është gjëja e keqe zemra. Mbasi pam video mesazhin e Afroditës, u nisëm për të parë gjendjen e saj nga afër. Ajo jetonte mbi Elbasan dhe pikërisht në fshatin Shelsan të Elbasanit. Përshëndetje të nderuar teleshikues. Po shkojmë në fshatin Shelcan për të takuar një zonjë të quajtur Afrodita Elezi, e cila është 72 vjeç dhe jeton vetëm në shtëpinë e saj e cila është gati duke rënë. Do shkojmë nga afër të dëgjojmë historinë e saj dhe të mësojmë më shumë për të. Kishte dalë të na priste në fillim të rrugës. Ecja për brisaj dhe ndjeva shpirtin e saj të butë dhe energjinë e saj pozitive, edhe pse jetonte vetme prej kohësh, dhe për fatin e saj të keq, nuk ishte asnjë që të kujdesej për të. Çfarë ti bash, të keqen vetmia është? Vetmia të ha. Gjatë ditës është dita me suqer, mirësh me diçka me punë. A me keqa natës, edhe të ashtë që u rritë nata. Po, në dimër si e bënë. Kjo 3 vjet që jeton ja, vetëm, 3 vjet që ka humbur jetën bashkëshorti? Po, ja. I men 10 orë, mush 3 vjetaj. Që ti bash? Ishte kismeti im, tre për të parë, kisha një fmi. Fmi jo, burri miku, shpirta ja i dalë. Sa vjeqe? Unë 72 vjeqe. 72? Ne. Qa pune ka bërë burim për para? Traktorist. Traktorist. Kurse ti ke punu, keni punu në kooperativë? Në kooperativë, në kooperativë shpirt. Edhe, kështu ishe kohat keqen atëherë. Po një për
për të majtë më ka majtur. Rallë, rallë, ma buri gru nëse gruja buri. Të më thoshtë e njerë dreq. A, kuptoj. Ka qënë njeri mirë. Kur ke artë tuk e pasur vjerën e vjerën e njerëzit, i pata, i pata. E vdikhin ata. Unë s'kisha gale se ishim të dy, po kishim gjithë jetën. Po, cila është kjo? Kjo t'kishin kjo. Kjo t'kishin, ka i kura bam lufgat nga mene, rungë që jakë të qështë. Da hapë qik portën në ti? Po, hape portën ti edhe t'hymë dhe ne. Që ke marrë dhe qenë, se ke frikë, se vetëm të asë... Jo, jo, e kam pasë këta ole, se e ma qenin unë moj, me kofshapule, me qumështë, me kose, blek kosi, kastile dhe qumështë dhe apatia. Edhe kjo bacja është të ndërtu? E imja të në. Kujdesish me resume. Kam dhe te e po prapë, unë i top të okshu. E toj. Harritëm shpirë. Qa do bësh gjithë ditën? Kjo është shtëpia? Ja, kjo është shtëpia. Ti jeton këtu e vetë në fare? E vetë në fare, në shtëpia që për jashtë duken që janë bukura, ke hajati. Po, se i ke lyer e i ke pastruar. Pa, ja punat pun kam i me. Po, qa do bësh? Ja arma natës. Aha. Për natën, në? Se ke frikë? Po, ja banja së aprishtu dhe këtë dilë ke banja unë. E me shkopin, në? Kjo quhet arma e natës? E, moj! Është një shkop që zonja Afrodita e quan arma e natës, se natën në kështu në do të vetëm edhe sigurisht të jetosh vetëm e një shtëpi në një fshat të eshte lartë. Aqë keqë është, aqë keqë, këmë shio atë lartë, një tjetër kam këteja, në larkë. Ja, larkë. Kush ka shumë? Të kam dodhë në një herë, në një? Mua më kanë vjedhur ku ishe vjeri dhe vjera. Këtu është shpia? Dha ma që rri unë këtu, pa të bëtjet janë. Mosë pyro. Po edhe kjo me ajda më shemër. Ja si ka ikë dritarja. Shof, shof tavanin. Tavanin, po prapë. Edhe erdi kushirë i burrit, hofi lartë, i hoqi tjekta dhe i lidhe binartë, ketrari. Mosë mbinte fare. Mosë mbinte fare. Edhe këtu, po prapë, e si ka ikë, që me ndja, ka ikë. Mëna pa shpis, ka lëvis shpia këshu, shtrema, shtrema ka i. Kur ratërmeti, vetëm keqen? Jo, që është me gjithë burin, po dhe nuk ashtu aqë. Ka këto ja tre vetë. E, kuptoj. Tre shfili vetë me e këtu. Në dritare gjithë ditën, e? Ne. Si vene kam mirë. Jo, si vene kështë shumë mirë, po pra të regulloj. E po dhe dritaren të të hynë era edhe... Po hynë më era, ve plasmas me të hynë. A që keqë janë, lutë ti me zotë, rofshë i samalet juve. Rofshit samalet, unë për vetën time
E kam kalu jetën aq mirë me burrin që s'besoj ta kaloj një. Me gjithë se kishim fëmijë, ne kishim harmoni me shoqin. E dojmë shumë, shumë shoqin. Po, sa vjet ishe e martuar? Unë 26 vjet e martuar. 26 vjet je në këtë shtëpi? Në këtë shtëpi. Tu ke hyrë nuse, këtu po plakesh dhe këtu ke jetuar edhe çdo, besoj çdo mur e çdo pllumb të kujton nga një histori. M'kujton, m'kujton. E doja burin vetën, e doja shofer ose traktorist, edhe ashtu e mora traktorist. Dolin pension, hyri ke plerat e Elbasanit, me gjithë traktori i ku atje, punoj atje, dhe kur u prish firma, muri makinën e një. Me makinë dorë ka vdekur. Ashtu, a? Ti nuk patë fatin, do me thënë gjithë jetën tënde? Nuk kam lënë doktor, nuk kam lënë hoxhë, e vend të mirë. Për të bërë një fëmijë? Për të bërë një fëmijë. Nuk që e shkruar. Ishën dhe korat të tjera, apo jo? Ishte kohë tjetra, të evo t'ishën me këtë kohë. Si është jeta jo dhe tani, afër dita? Jeta ime është, se nuk ke shu vetën e mahala vetën, nuk po një. Gjithë ditën jam, i ka një amaj. E natën sa ngryset, vetëm. Vetëm. Ishte një natë, binë të shi, zila portër, zërrrrr. Unë grita unë. A i me menë që më pa mua, e në zilën shumë, pa hekur. E rëgohet ku shënë një burë të një. Muren telefonat të në të erë dhe rëgohet që vetë mija. Ke frikë shpesher natën? Konin nga i andrë të keqe këshu. Ngrës. Halla një njërës të mirë në mojës, po të jetë një këshu, a. Ti shumë dhe të dritarët si i për ti, pa Michelle më aty, në me. Po e pas edhe dritarët në ty, ishte hapur. Ja, së ama lartu. Në dimër si a bën? Ja, vej të plasmas këshu, vej dhe i plasmas tjetër, që mos të yera. Që mos të yera edhe. I bën të tëra vetë. E pas edhe këtu të është qarë, kjo është qarë nga tërmeti? Nga tërmeti mi të kjenë. Ka ikë muri nga jashtë, ta shifë një shumë nga jashtë. Po pashë dhe të vani kërë, ndo me thënë, është shpia është dëmtuar nga tërmeti, ajo qarë, gjitha ajo qarë. Të ka ardhë në njëri nga shteti të bëjnë në një verifikim, apo? Jo, nuk ka ardhë, vetëm që e ardhë i bruna këtë radhë, që rrujtë vunë i durë në kokë, do bo, bo, me dita ku jeto, këtë. Ta shkë ishtë i fatim, kësë mi dim. Do doja t'i shikoja pak të dritaret e tua, t'u që thua që i vë plasmasin. Këtu, e? O, bo, bo. Ato ati ka me lamarini i dritaret i lartë. Ka bon lamarini, ka bon kartona. Ikim t'i më tregosh edhe pjesën tjetër të banesës. Kura tërmeti, atëherë u shem kjo, iku atë dera, se kje depe pa në mbyllur. Kjo ka qënë depo? Depe e mbyllu akshonë, a ju shem, iku. Mora nipin tim, pas taj erë dhe regulloj nipi. Sabotimet binë, se aja është mur me baltë. E, kuptoj. Nuk është mur me laqë. Se shënë asë njerë dorë, po. E, që atëherë, në kjo dhama tjetër, që atë ki qënë? Po kjo? Ja. Kjo ka qënë, uaaaj... Ja dritare që kam vënë lamarinu. E marrës. I kam vënë edhe. Për t'i mbyllur, po këtu të dash të hy njeri? Hynë mu e! Po, po, po. Me nga që janë tullëta. Edhe në gjithë të varëfëri, ti prap jeni koqire dhe t'pëlqen e bukra, ke vëm këto perde. O, më së mërzit. Dhe gjo, dhe gjo. E para njëherë, mua më pëlqenë që ti akoma e ke dashuri në zemër për bashkëshorti dhe më thejë që si që kam kaluar unë, s'ka kaluar asni. Asni? Unë shokë të nusët e kushu i të burit tu. E dyta jeton në këtë varëfëri. Po, në Allah. Edhe je vetën fare dhe prap ke shpres, apo jo? Shpresat nuk i heku me. E ti. Rokë që sa marë. Si mbash ekonomikisht? Po jam i shpitu një 100.000 lekë marë. Thashmë 50.000 mikë në nejë, mjo i lache e dritë të telefonit gjitha. Në 50 që bihto. Si a del pezi me 50.000 lek për të ngrën? Mjet motra, 20.000, më japin qunat e vlezret për prap, binë ushqime për prap ata mua.
të bëjnë, se në rrugë nuk mlanë, më kanë tesë, më kanë halë. Ulemi këtu, ulemi në qikë këtu, të bisedojnë? Ulemi shpirtë. Hajtë. Kur ka qënë, Afrodita, kur ka qënë dita jote me bukur në jetë? Dita ime me bukur në jetë ishe kur ikën plaqë. Pse? Po, edhe gjojtë për shmi, po edhe ikën plaqë. E kisha burin e mirë, po të Ke bërë jetën mirë, e kuptoj. O ti e mirë shumë dhamë të me qëranë, neve, ne rrimë plajë. Plajë. Po, sa ko ke pavajtë plajë? Aj, ta shti kam. Ke shumë vite. Kam shumë vite, me patere. Po, këto në për ligja e këshu, keni vajtë. Keni vajtë. Atere, kur ishit të zotët. Po, ka ta vajtër. Po, dita jote me mërzitur, me dhimsme. Kur mi ku burri. Kur ti ku burri. S'kisht tema keqma. Që miku, a i thosh, oh, ma i dita që do t'lo vetëm. Në, s'kishtë ma keshma. E, kuptoj. Bëho trime, thosh, s'on të t'kan trime, vazhdimisht. Po, këta bashkëshatarë të ndimojnë, të gjënden... Jo, t'keqen, jo, ka kushat e veta, punët e veta, nuk do t'a di se je gjallë, se je vdekur. Nuk do t'a di zëra. E, marrës. Afrodita, se emrin e ke shumë të bukur. Afrodita është ylli i mëngjesit. Dhe unë, çfarë kërkon ti nga njerëzit? Unë duhet të qenë nga njerëzit, nimojnë, edhe të bajnë një dhamë të vogël, edhe një banjo. Po banjo, se banjo nuk e kemi parë, dhe të shofim dhe banjo, është jashtë. Jashtë, më thashtë, me kam të që i natën, marë elektriku, no? Po, po, po. Në shkobi dhe i ki atje. Po kulash? Në banjot më i kulash, në shkën e shkën. O, më po... Qëtë banjë, pra ne pëthejmë ju në. Qëtë shofë, ja dy dit jetë. Po. Unë bëjva kisë dhes. E në nesër, a më bëjva kisë rojë edhe dhe dhe vjetë. Po, si mund të jetë është në këtë gjëndje? Ne, qështë shkë shumë me këtë gjëndje. Edhe nuk të vinë atyrë, me dhe, a, ka jashtë ka shpjetë shkosë atje. Ti do pra një dhomë që tjetë të mamë mos fryera dhe mos të ambyllësh me plasmasë, ose kështu. Edhe një banjo që të shkosë. Si, nuk kam gali që ta ke ma, por që ata shpresoj ma shumë në. E me pre një lartë, unë nuk i hek shpresat nga zoti lartë i qenë. Qërë bëjë shpirtë, kur vinë gjitha radhë. Ashtu është, po me gjitha të ti prapë vazhdojnë të mbash në këmë, si të ka thëmë, ose haro fjallë të burë që të ka thëmë ti e fort. A shumë tha, që dita kanë të fort, të aty ti e trime, tha. Se më ndonë të jashtë masë, s'ka. Si ndodhe ajo dite, kujtojnë atë ditë kur da? E kujtojmë, erdhë nga puna, i këdirë në lagje në bëdurit lartë, të ujti pësa gjerë. Erdhe i shpi, hangi pak dreka, e në ushtrik. Një t'i kësu, hangi qik në darkët, e në shtrin gjumë. Unë një natëm, që një mja anërë, dita thamë kam një mja anërë, të anërë, anë se një në anëra gjumë, e ta thështë nuk e gale. Një ta kame, trumpoza, ishë rranë kokët. Rranë dhe i hirë në zorët, bëm në zorët. Lemrove ambulancën e... Mura kushrinë e ati ju, i thasha, më në obertja, hajtë dhe thasë, dalë gjithë shumë keqë. Unë e qujë në banjot, haj, ikë të shtrema, shtrema. O, thë që, pëse jetë në qëshë në thërtire? E kanë faj shapë, ka thëmë, nuk kanë faj unë. Së do të bëndë e merakë? Nuk, do në dhe. E qova në atyë, në orgjenë, si banë e sërume, banë e prura. Sa kallojt e orari atyre? Hala, mura qëni në vlajtin një unë. I qova një banë analiza, qova ke leksio, që aty ke aje, ke Po, kam frikë, thasë. Si zotë, si do dali? Dhe qova tjetë këtë doktorin e atje. Kjesta vetëve, më një thashë njipi tim. Se njëri njipë më qojti, njipi të dhe spatartë. Aja është veterinerë. Unë, se që një ligorë. A mënër, a mënë, thashë, ku më keni lonë me spitalit, cilë vetëm këtu, thashë. Nga tja majtë të gjë, thashë, të halë, nga tijhu. Për 5 minuta erdhe. Se më thoshe doktorit qojë në Tiranë. Më thoshe në Tiranë nuk e qësë, unë nuk kam njerëse. A më këta qoshe në Tiranë të kesh njerës të hynë e dalin t'ikin. Unë dë njëlla vetëm atë. Njerës s'kishe, lek s'kishe? Për s'kishe dhe lek me shvirtë. Nuk shë erdi një pitem u lafos me doktorin.
edhe e bani aty operim. E bëri operimin. E bëri operim. Ai, edhe shumë pare nuk më mori ta nga që realitet. Je pa fëmijë kështu sa po janë sa lek, janë me ilaçe. Ato lek janë për ilaçe. Për ilaçe, thash, dakor, të spasem gjë. Ai rroti mrapa e ne në një muaj. Po hoqi tortura sa u bë. Po. I hoqi zorë gjitha. Cilat janë fjalët e fundit që të ka thënë? Fjalët e fundit shumë tha, që do të lë vetëm tha. Këtu në shtëpi ishte? Në shtëpi, shtëpi. Për para më tha kështu më, merr pulat edhe qenin futen makinës të do ikim. Thash nga do ikim në shtëpi tonë mi do ikim, tha këtë do ikim. I tha ku shënjë të vetë, që tha një mod dita, se gjerna dita atje su një ledi pulat. I një më tha, hira mrenë, aha, tha, më nga gëdhinja zgëdhin për nesër. Aj fjallje. Iku. Qërë të për e të këgjën? Do bëhem me fort, do bëhem shu. Di hus të gjithë mra pa shpina. Ke derte në zemrë në shpirt, atë pa fund. Pup. Në kështu shpirt. Jeta ime. Kështu është këgjën. Unë kam shpresë afërdita që ndoshta dikush do t'a vëjë dorën në zemër të gjitha ata që kanë mundësi për të ndihmuar, të paktën të bësh një dhomë që të jetosh këto ditë që të kanë ngelur. Se kjo mur balte, nuk qëndron. Kur erdhi një pitem që të rregulloja derën aty, mu këtu prish e lart. Po që kjo më tha mojteze, tha ti vetë tullat këtu lart. Thë shë të keqen një se lëvis muri. Kur i vuni dorën mur të i këtë muri kështu sa mur balte. Po. Nuk ka që tjetë një tru kështu. Një dhomë, thëjmë, unë edhe i bajo, me shpresar, zot. Të shpresojmë, afërdita, unë do doja t'ju bëja thire të gjitha atyre që kanë mundësi, edhe sdo mos këtu kam një thire për gjithë kompanit e ndërtimit, që ndërtojnë gjithë të palatet bukra edhe gjithë të vilat bukra. Unë të rrimë me këto kështë. Le t'a vëndore në zemër dhe të ndërtojnë një dhomë, për këtë zojnë ka ishte mirë edhe të dashur, e cila nuk pati fatin jetë që të ketë fëmi, por të paktën këto ditë që i kanë ngelur të jetoj ashtu si që ajo e meriton. Keqen, faleminderit shumë, keqen në juve, di gjithë, nuk ndaj. Ne sa e dëgjuam historinë tënde dhe thamë me njëherë do shkojmë ta shikojmë dhe ta takojmë nga afër. Dhe gjithmonë kemi shpresën se ata që do na ndjekin nga ekranit do bëjnë diçka. Do të ndihmojnë. Rofshi të keqen, se dhe jeta kështu nuk kalon. Ai po të doja hynë bram aty. Nuk i ka prun për një e marrë, me. Qa është dritarja të qa? Afërdita, unë jo me larkë se dje, dhe jo vedem unë po gjithë shqiptarët, pam një video të një zonje të moshuar, e cila ishte dhunuar në azilin e pleqve në Kosovë. E pash, ati në të pleqës si ju. Edhe me thënë të drejtë pikërisht, qëlloj që sot ne kishim për të ardhë, kështë planifikuar për të ardhë të këty. Dhe kur kam parë video në tje, me thënë të drejten, më ka shkuar mëndja mi njerë të këty. Dhe kam thënë, sepse në momentin e parë që lexuam historinë, thamë, po si do jetoj ajo vetëm në fshatë. Kur kam parë se qëfar ndodhë, nuk them se janë të gjitha azilet këshu, por ndoshta më dinjitose për ty, për deri sa ke këmbe, dorë dhe je zonja, do t'ishtë të jetoje këtu në shpinë tënde, në një dhomë që të kishtë të gjitha kushtet maksimale për të jetuar si njeri normal. O shpirtë, në maksimale s'kam gale, për të regulloti dhomë që të imra në mos frejmë, mos bjeri shi, se unë kur bjeri shi me kova. Me kova. Ja, bjeri shi kjo. Hapë i bjeri shi u gjithë mërena. Kova, ato flenë gjumë, kur bjeri shi natë, unë kërcas me kova ndorë. Sa ndryshoj jeta, si ndryshoj jeta jo të mbas ike së burit? Pase nuk e ma shumë, nuk e shumë vetën, nuk e tregu e që vetën unë. E mba fort. Por brënda të e kushe di, ti shikoj në sy unë, se njerëzit që vuajnë buzëqeshin më shumë. Nuk e tregu e vetën ashtu unë, se do përtas, se do qasht, do vima e nuk vjenë. Më lidhë vetën. Po, vazhdo jetën. Vazhdo jetën time. Kjo është një mesaj shumë i mirë që në dhe të gjithve në sot. Edhe në varfërin tënde, prapë ti mbash e fort me shpresën se diçka do të ndodhi. Me shpresën. Unë sonde do fli gjumë rahat me kërë arë thjuve. Të mbush shtëpia, a? E, më lidhë se njëm fili vetëm këshoja. Do fli gjumë sonde do knaqëm sonde.
Kisme, do vim prap, se afër është Gjinar edhe Shelca, si dihet? Base vim prap edhe, ndoshta ndërtohet ajo dhoma që ti e do aq shumë. Po asha është ma mirë, kemë dhamë time këtu. Të kesh dhe një banjë? Në dhe i banjë, se ti i ki posh. Unë s'kam qërë, unë s'kam lekë paguaj qërë anë në Elbasan. Po, po. Për në rri këtu, po. Në vend. Po këtu jë edhe ma mirë se ke dhe bachen, me jo, lesh, jë mësuar. Jo, harritem aty unë, në një kokër do matja, një stecën, po. Një kështu. Se nuk kam ajta kartë që s'pata po në umë, po. E di, dikur. Nuk letat maja. Sot sa vjeqe? 72. 72, e reje. Po themë. Kushe di, si është jeta, dhe pakten që këte e tutje ta kesh më të mirë se që ke pas për para. O të keqen unë juve, o të keqen unë juve, jeni së trëna file shtë të zemre. Okej. Rofshit keqen, rofshe ju për mua. Rofshit keqen. Shofim dhe pjesën tjetër, jash, doa të shkojnë që këtë shikoj dhe tualetin. Duke biseduar me të, në atë shtëpi që ishte gati të binte, ndjeva një dhimbshuri dhe kuptova se afërdita e donte shumë jetën. Kuptova që jeta nuk duhet të jetë përpara nesh, por brenda nesh, dhe duhet jetuar çdo moment. Këtu është, këtu vjen, çdo natë ti në mes të natës, natës, shkopin e natës? Ja, ma shkopin, unë ne kaloj këtu qenë. Aha, bo, bo. Ja, këtu, banja, se banja është, nuk e jenë shkopin unë. Hori, i me kujtove ti? E në këshu ti qenë këshu, muri mra pa shpijës më ka ikshu. Ta një duket shpija nga jashtë, o, bo, bo, si e paske. Po, daqë ma ta me halakit, ka ikshu. Êshtë akoha më keqë. Ne. Pre një e lartë, nuk i hek shpresa nga Zoti. Do më ndimojnë. Do më ndimojnë, pa tjetë është do më ndimojnë, se je zemër mirë edhe ke nevoj për ndimin e gjithve. Ashtu shpirt. Çdo emision e them dhe do të them sërisht, shekullit 21, edhe një zonjë ka që mirë dhe ka që ndëruar jeton në këto kushte. Nuk e di ku është shteti, qeveria, të gjitha ta që janë marrë
Meri me këmbjen e tërmetit, ja ku është shumë afër Elbasanit, afër rrugës automobilistike, jeton vetëm në kushte ekstreme. Aq keq me shpirt sa se merr pa erdhë mesa ime nga Italia, me gjithë burrin në vet. Edhe me telefon kë, bu bu moj teze kur rritë, ta bëj teze, si jeton. Aty vajti ke bruna. Ajde shofim dhe këtej, ajde shofim dhe këtej. Ufina. Mamă, ia fărdita. Jam e vetme. Po si dihet jetës, kush e di? Ja ndoshta në qoftë se ke kushtet mira, të paktën jeton si njëri e mbyll derën tënde dhe nuk ke frikë. Të kesh dhe banjën brënda, mos dalësh në mes të natës natës. Mes natës moj. Po ajo s'është banjo njëra, jo. Pa tom kalon vjerri. Po, ato kanë qënë kushtet atëhere. Ne. Kër erda unë atëhere si shpijet e mija s'kishte. Po i kanë kalu 26 vjetë që atëhere, apo jo? Po. Shporta vjerit, jo. Shporta vjerit, e ke që atëhere? Dëgjoja tek fliste dhe një admirim ndjeva për të. Sepse, edhe pse jetonte në atë gjendje, e vetme, pa fëmijë, e varfër, kishte një mirësi brenda shpirtit të saj, që na preku thellë të gjithëve. Ndoshta kjo gjë e kam bajtur deri më sot në këmbë, sepse në fakt, sekreti jetës është të mbartësh brenda vetes shpirtin e një fëmije të vogël deri në pleqërinë e thellë. Kështu, nuk do të humbasësh kur entuziazmin tënd. Kjo kishte ndodhur edhe me Afërditën, e cila në disa momente mund duk si një fëmijë entuziast, i cili donte të dëbonte larg saj vetmin, varfërin dhe pleqërinë. O, bo, bo, as dhe lapske. U putaj. Aha. Një. Ku që se nana që të shumë? E ne dhisush pa i tjetëri do ligun. Po, pra. Nana është për tik me kam të vetë atje. Thank you.
Tani ne si fondacion Kasemi Sendeli, që është presidenti i Faksinuzi, se s'mund të vinim duar goshtë. Rrugët kishim, rrugët sa malet. Vjenim duar të cilin ca ushime, sa do të mbushim do latin të pakun për ca dit. Rrugët shpit, rrugët sa malet. Dhe unë shpresoj që të gjitha taj që në dit i ke nevoj të uja, ti më the kush do më rregulloj mua më shprishur dhe e do latin këtë do latin. Një do latin, njerëzit që kanë të prica dhe që kanë objekte në shpi dhe gjëra që mund t'i falin, ja ku është njeri. Unë këtu jam, po pa rregullu me dhëma, Pa tjetër. Ja të shikojmë një herë. Ke në një cik aty? Ma e një cik. E grishe. Ja. Okej. Okay. Ja, të kemi sill ca gjyra që të pak të duhet vesh në derin e Elbasan t'i marë. Këto të tjera t'i prodhon. Unë po të kur. Ku i mba në ushqime? Unë i pus këtu t'i gjenë. Okej, okay, hajde t'i vëmë bashkë. Ja, këtu. Rokë që i samalet, mu i mos pati t'i kur. Edhe vaj që është bërë qik shumë shtrejnë të tani. Edhe ty kam përshtypjen do të bëjt të pak në do t'ashtysh. Se ti një vetë je, po do ta shtrysh ca. Kaloj ca me këto. Po, bravo. Shtrysh ca, kaloj ti që. Kemi rrofi sa oriz, sheqer, asnjë gjë. Kjo është më pak ta që mund të bëjmë. Dakor? Rrofi ke që. Që nuk më vjen ta menja kur. Që? Po s'është asgjë kjo ti me gjithë të pozitivitet që ke ti meriton shumë. Edhe afërdita ka shumë njerëz që i hedhin gjërat, i shpenzojnë kohë. Është gjënav sepse ja vinë tek ju. Ne. Sigurisht që vinë tek ju edhe... Roshët, keqen, roshët. Po ku kam për, pamë që shpirë, për së më kam dhoni herë një ma mua. As një herë. Sepse ndima jepen, jepen shumë ndima. Jepen, thash, ato që kanë shpjet në plaka, shikon, ato i marrin. Po këta të këshillit e të qeverisë të kanë ardhë një herë, të kanë ndimuar. Vetëm jem për unë prifti, prifti, i kishës. Tjetër. Po. Edhe që mjaft, nuk pëse më gjo, për mjaft sa pruni, mm-hmm. për të biri shumë jo, për mjaft. Po. Se ndahan rrugës. Po, e di. E në kështu të që rrështë, rrështë, rrështë. Asë gjë, është cështë të thash, është me pak taj që me mund të bërë. Në keqeni, o bubu, ju kini bëmaj shumë, ta të me rëmendë. Rrofshit, mos pak që keq kur të katër. Faleminderit, shumë faleminderit. Ne po ikim tani, me shpresën që kur të vim prap, Rofi të t'japim në një lajmë të mirë, edhe këtu dua t'ju bëj thirrje të gjithë atyre që na ndjekin. Vëreni dorën në zemër, edhe ndihmoni këtë zonjë grua, zonjën Afërdita, e cila është e vetme. Bashkëshorti është larguar para 3 vjetësh, jeton në këtë shtëpi që thuaj se nga momenti në moment mund ta zej brenda. Është nuk pati fatin për të pasur fëmijën në jetë, prandaj nëse keni të prica, ja ku është vendi për të dhënë. Afërdita, të përshëndes, edhe do të dëgjohemi prapë. Do të dëgjohemi prapë. Për çdo gjë do kontaktojmë në telefon, mirë? Rrofshit keqen. Edhe kur të kesh hall ndonjëherë, të kesh frikë, bjeri telefonin tim. Dakord? Po kjo janë trimnesh. Edhe flasim në telefon derisa të të zgjumi. Rrofshit keqen, rrofshit zemra, rrofshit. Mirupafshim. Mirupafshim. Do të dëgjohemi prapë. Rrofsh, edhe të uroj gjithë të mira. Rrofshi, rrofshit keqen, mirëvajqit keqen. Faleminderit, mirupafshim. Shnet keqen. Të nderuar teleshikues, kjo ishte historia e Afërdita Elezit. Zonjës 72 vjeçare, e cila jeton në fshatin Shelçan të Elbasanit e vetme, pasi para 3 vjetësh ka humbur bashkëshortin dhe nuk ka pasur fatin në jetë që të ketë fëmijë. Ajo sot jeton e vetme në këtë shtëpi, e cila nga momenti në moment mund ta zej brenda, në një varfëri, siç e patë edhe ju, ekstreme. Vëreni dorën në zemër dhe mendoni për Afërditën. Bashkë takohemi me një histori tjetër. U larguam prej saj, dhe me vete morëm mirësinë e shpirtit të saj të vetmuar, me dëshirën dhe shpresën se dikush do ta ndihmoj për t'i rregulluar një dhomë ku ajo të jetonte pa frikë. Në mendje më ngeli vetmia e saj. Ajo thoshte se ditët i kalonte, por vetmia e natës ishte e papërballueshme. I anatonet në fund të fundit, kur njeriu sheh qartë ngjyrën e syve të vetmisë, ashtu siç ajo është, si hiri që ngelet nga ëndrat.